Të hënën në puls, flitet për punën një vjeçare të qeverisë në sektorin e shëndetësisë. A ka ende mungesa të bardhave? Çfarë ka ndodhur me sigurimet shëndetësore? A pritet të rriten pagat për mjek, infermier dhe stafin mbështetës në shëndetësi? A do të stabilizohet gjendja në sistemin shëndetësor? Për këtë dhe më gjerë, flet ministri i shëndetësisë Urani Smaili për ballë opozitës. E hënë ora 20, vetëm në puls, aty ku dele vërteta.